Ministri punve të brendsh me Gjelal Zvesha ka raguar pas rastit të mbromshë në lokalin Bombi Vand, ku pas të shtonave marëm zjarë u vra një person dhe u lunduan njizet të tjerë. Kanë me vjetra vepra të me ershme penale për të cilët thosë se kanë qënë të lirë për arsye të dështimeve të drejtsis. Në qendër të kryë qytetit, shteta si tani janë të rëzikuar për shkak të kriminelve që nuk pëndushkon po nga drejtsia. Ata duke undirë të plot fuqishë për ligjit nuk e që e e tyre kriminale ti zgjidhin marrë me atë në lokale publike në prezens dhe duke rëzikuar dhjetra të rinjë të tjerë. Palë e përfshire në konflikt kanë me djetra vepra të mërshme penale, kur lëngon drejtsia situatat e njashme janë të pashmakshme. Drejtsia është punë e policisë e prokurorëve dhe gjyqtarve. Drejtsia është një sistemi plot kur të gjithë institucionet përmbushin mbushin funksionet e tyre, ka shkruar Gjellal Zveshla.